në aspektin moral, në aspektin që kësha mujtë me komentu se cilin politikan Balkanit, më dole dhe më thonë që nuk është kry krimi kunder boshnjakve, po kunder njerëzve atje, nuk mundet më konë huqja ma modhe se që kaqë. Serbët kishin konë boshnjak të rusë, nuk ishin kry krimin. Serbët kanë kry krime, jo serbët bre, jo, dhe më thonë, jo është do banur serbët, edhe pse klima në Serbi ka qenë e tilë, që bashkë se cili kishë mujtë më kry krime. Dhe më thonë, Slobodan Miloševiqi, nuk është konë diktaturë në kuptimin klasik të fjales, që është konë Enver Hoxha në Shqipni. Slobodan Miloševiqi, ka qeverisë në Serbi, shumicën e kohës me zgjedhjet lira. Komplet luftat në Balkan, Miloševiqi i ka bo me referendume.